Ndryshe e nisin, ndryshe e bitisin. E nisin me Është ma mirë ashtu. Nuk janë sinqert me veten pra, se ça Jo, duan. Nëse e nis Këndët ngatrojnë rrugës. Edhe përfundon dashuri është më mirë. Jo, është shumë bukur. Është më mirë. Problemi është, problemi është që shumica e njerëzve Është shumë e bukur të jetë graduale. E nisin kot, pranojnë shumë gjëra që s'i pëlqejnë, se thonë hajt se nuk do zgjasë. Po, a, Okej. Edhe kur vjen veten pra. Edhe kur vjen një pikë për shembull që mund të vinë dashuri, thonë, "E po mos pëlqen kjo, kjo, kjo." E, kur del pas kapi rrush, thon. Sa gjëra merren parasysh përpara. Po, po, duhet të jesh i sinqert me veten, më. Unë dua një marrëdhënie ose unë s'e dua, ose unë e dua në këtë formë marrëdhënien. Ose unë s'jam gati, ose unë dua një gjë serioze. Nis që nga këtu. Ose nëse nuk je i qartë, transmetoje që s'je i qartë. Sa kohë ke me çunin? Gati një vit. Gati një vit. Gati një vit. Ku e ke njohur? Nëpër Tiranë. E ke njohur përpara jo? Jo, jo. Për rastësisht. Rastësisht. Ka ngacmu. Rastësisht, po. Kira jemi. Oh. Po ato vi. Po. Me antipasta. Po tash një gjë do e bëj. Po ja, po ti do t'i bësh edhe i kështu i pjatë kryesore. A bash më ti? Po çfarë kuptimi ka? Psst. Duhet i pjatë kryesore. Po do ja bëj vllai i madh pra një unë, një vllai i madh. Ja, po po e bëre ti një jo, zonë se darkën ato. Kjo po i bën aperitivin dhe vllai i madh do i shtroj darkën. Yes girl. Po lej se nuk merr vesh ai, më thotë mua a ke marrë ndonjëherë darkë romantike. Ja, urdhro. Me mu merr. Ti ke ti ke organizu vetë ndonjë darkë romantike? Po. Po? Po. Më shumë se një. E shikon? Më shumë se një, po më pak të mos e them me zë të lartë raft e mira. Se ke le beqar. Unë? Po s'e vlerësojnë o Selin, nuk e vlerësojnë. Këto gocat sot. S'ka goca sot. Këto gocat sot. Po s'ka goca sot. Nuk e di, këto qofsh.